mirëdita. Mirë se vini në programin tim, vetëm të vërtetën. Sot, për ju, kemi zgjedhë një këngë. Jo heroizmi, po është diçka edhe për të ngushëlluar dhe shoqëron dhe disa ngjarje të kohëve të fundit që kanë ndodhur në Republikën e Shqipërisë. Edhe një herë ju ftoj të dëgjoni këngën Tradhti e madhe o burra të Shqipërisë. Do ta këndoj me lahut. Mokon originën e kombiktime.
Thank you.
Neve ju kujtojmë që mbasi të shikoni këtë cikël të mos harroni të bëni subscribe. Na më falni ditën e mirë dhe miru pashim në emisionet tjera.